Një ngjarje e rëndë ka ndodhur dy net më parë, rreth orës 22 në fshatin Bilal të bashkisë Manës, ku eskorta e kryetarit të kuvendit, Ilir Meta, ka përprasur për vdekje Marcel Lohaj, 19 vjeç, të cilit ju dha dje pas dite lamtumira e fundit. Ky aksident vdekjeprurës u kthye menjëherë në një ngjarje të rëndë kriminale, pasi për 48 orë Ilir Meta arriti ta fshehë ngjarjen, duke u përpjekur të mbyllë punët me policinë, prokurorinë dhe familjen e viktimës. Partia Demokratike i kërkon Ilir Metës të kërkojë ndjesë publikisht për këtë sjellje të turpshme dhe revoltuese, me të cilën ai ka fyer secilin nga ne, duke u përpjekur të fshehë e të varrosë vdekjen e një 19 vjeçari. Jeta e Marcelit, jeta e çdo qytetari shqiptar, është një soi e rëndësishme sa jeta e çdo zyrtari në këtë vend, qoftë edhe ajo e kryetarit të kuvendit.